Për zhvillimet më të fundit në Kosovë, veçanërisht ato në Mitrovicë, në urën e Ibrit, por jo vetëm, do të kemi një bashkëbisedim me zotin Drizan Shala, ekspert sigurie. Zoti Shala, të përshëndes, faleminderit. Përshëndetje të bërë dhe për shikuesit e juaj. Përpara se të kalojmë tek ura Ibrit edhe atë që prodhoi gjatë tyre ditëve ajo, doja të pyesja për stërvitjen e përbashkët midis Shqipërisë edhe Kosovës. Është një stërvitje rutinë apo është zhvillohet në kontekstin e zhvillimeve më të fundit të sigurisë, zoti Shala? Çështet tani më që janë të qarta, është direktiva e Ministrisë së Mbrojtjes së Shtetit Shqiptar për 2024-ën, e cila është edhe votuar në qeverinë shqiptare, ku në kuadër të kësaj direktives së Ministrisë së Mbrojtjes së Shqipërisë është qartë asë një bashkëpunim bilateral në ushtrinë në Kosovës, respektivisht në mekanizmat e sigurisë në Kosovë, dhe ky ushtrim i avancon me tutje bashkëpunimin reciprok mes të dyja shteteve, i balancon ato të meta të cilët mund të janë në aspektin e komunikimit operacional me strukturat përkatëse, por njëkohësisht edhe i avancon doktrinat përkatëse, procedurat standarde operative, dhe në rastet do një kompleksitetit ku do të kërkohi bashkëpunimi reciprok mes Kosovës dhe Shqipërisë në mbrojtjen e interesave demokratike të frymës së aleancës veriatlantike, kështu pelosit term, atëre njësitë speciale të forcave të ushtrisë shqiptare dhe atyre vendore qoftë të ushtrisë, qoftë policore të Kosovës, do kishin me krijuar një momentum të favorshëm për ta mbrojtur operacionalitetin e aleancës veriatlantike, për të garantuar rend dhe liq, por njëkohësisht për të neutralizuar objektivat të cilët janë në interesat të Rusisë apo vendeve të cilët kanë përsënim dhe për qëllim ndryshimet gjeopolitike dhe gjeostrategjike. Po, zoti Shala, kalojmë tek ura Ibrit. Në gjykimin tënd, duhet të hapet ajo? Sa përket çështje së urës Ibrit, më shumë është figurative, pra ne dimi që mes Mitrovicës së Veriut dhe Mitrovicës së Jugut ne kemi disa rrugë alternative si qytetarët të dy anë lëvizin pa u penguar fare. Po dije që ura Ibrit është çështje figurative, është çështje qëndrimi dhe të kanë karakterizuar raportet mes Kosovës dhe Serbisë të këtyre 25 vitet të pas luftës, njëkohësisht është një çështje e cila e ka determinuar me tutje mandatin dhe misionin e KFOR-it në Kosovë, e cila derivon nga 1244 që nga rezultat e Këshillit të Sigurisë të Kombeve të Bashkuara. Në aspektin vizual, apo në aspektin legal dhe legjitim, unë mendoj që ura do duhet të hapej. Po në aspektin e pozicionimit të faktorit ndërkombëtar si kërkesë eksplicite, e cila vjen nga ambasadorët e Kuvintit, po njëkohësisht edhe të mbështetur nga NATO-ja, po mendoj që kjo urë do duhej që të kalojë përmes një tentative të dytë në arenën ndërkombëtare dhe tek atëherë të kërkohet hapja urës së Ibrit në mënyrë të njashme, sepse në këtë situatë apo në këtë nguti politike, po mendoj që do të ketë më shumë regres dhe qëndrimi i Kosovës do të ballafaqohet me sanksionet të mëshme në arenën ndërkombëtare në drejtim të Kosovës, po njëkohësisht do të kemi edhe ndoshta ndonjë ripozicionim të aktereve politik të qeverisë së Kosovës, të që do të futen në listën e zesë të Bashkuarit Amerikës, me qenë se ekziston një vendim i formës së prerë të prezidentit Biden sa përket çështjes së balkonit perëndimor dhe çdo kush i cili cenon drejt për drejt interesat e së Bashkuarit Amerikës do të marrë një faktur të caktuar. Pra, le shpresojmë që mbrapa kulisave publike, mbrapa takimeve të cilat janë të njohura për opinionin publik, është një takursi sado minimale mes faktorit ndërkombëtar politik dhe partnerëve tanë strategjik me institucionet e Kosovës për hapjen e urës, po ndryshe çdo tentativë do të jetë regres në arenën ndërkombëtare për Kosovën. Zoti Shala, cilat janë kompetencat e KFOR-it për hapjen ose jo të urës së Ibrit? Pra, e thënë ndryshe, nëse qeveria e Kosovës vendos të hapat KFOR-ja, mund ta ndaloj? Pyetja është me vend, po unë përvazhdoj tutje. Nëse qeveria e Kosovës do e hap, KFOR-i do e mbyll. Pra, kompetencën e ka të plot, sepse është me rezultat 1244 dhe që kjo rezultat nuk i njeh institucionet e Republikës Kosovës dhe KFOR-i bashkëpunon me institucionet e Kosovës për arsye të avancimit të intereseve dhe përmbylljes së misionit të saj
pra se ka dhe mandatin që e zoton në territorin e Republikës Kosovës, po paradoksalisht do mbetet ajo Kosova do e hap, fori do e mbyll dhe më pastaj do të kemi një veprim të cilën veprim nuk do duhej që të neglizhohet sepse do të krijohet zona e kuqe dhe zona e kalcer. Po në zonën e kalcer policia e Kosovës do të mund të patrolloj rreth urës së ibrit, por nuk do mund të hyj apo nuk mund të shkel urën e ibrit sepse do të konsiderohet si zona e kuqe. Një gjë të tillë kemi patur rastin me manastirin e Deçanit ku deri para pak çast, para pak vitesh apo më saktësisht para disa muajve është një zonë e kuqe ku kufori ka mandatin e plot për të kontrolluar dhe për të vendosur për çdo gjë dhe mekanizmi i sigurisë i Republikës Kosovës mund të lëviz vetëm në pjesën e jashtme të manastirit të Deçanit dhe një të gjë që pas disa javësh do të shohim edhe sa i përket çështës së urës së ibrit ku kufori do të vendos urën e ibrit në zonën e kuqe të interesit të saj dhe kjo mund t'ja pamundësoj më pastaj avancimin të interesit të Kosovës në arenën ndërkombëtare. Qartë, kanë qënë të prerë, zotin Shala, ndërkomtarët, vëndet e kuindit, por së fundmi edhe dash përsa i bërket hapjes urës ibrit. Duke marë parasysh se sa le themi të prerë edhe paralajmërues kanë qënë për ato që do të ndodhë nëse do të hapet ura ibrit, a mund të shkojmë deri në heqen e sovranitetit të Kosovës nëse do të ndodhë diçka e tillë? Jo në aspektin e krijimit të një minimizimit të institucionit të Kosovës në pjesën veriore, po të kemi një mundësi reale, faktike, në arenë ndërkomtarit që pjesën veriore të shëndrot në zonë neutralit të faktorit ndërkomtarit. Pra mund kemi një distrikt të mitrovishës e veriut, ku të nxajshëm mund të për opinionin shukurët të Euronewsit është distriktit Briçko, në pjesën e Republikës Srpska dhe pjesës federale, ku atë pjesë e kontrollon fakturin ndërkombëtar dhe kështu mund të mbaj në indikimin e saj politik brenda mekanizme për kaz. Pra një veprimi tillë të neutralizimit të interesave të Kosovës, minimizimit fakturit vendor në pjesën veriore, mund të ndohë në rast se do të ketë një unanimitet të fakturit ndërkombëtar dhe që ky unanimitet do të shëndrohet në një vendim të formës e prerë nga ana e komandantit të kufurit që ka ingerenca të plota sa e përket pjesës e sigurisë. Sepse është interesant, në qytetarët nuk e kanë kuptuar qartë asnjë pozicionimin e kufurit. Ne kemi shumë anëtarë në kodet të kufurit që njohin në Republikën e Kosovës, po Turqia, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Gjermania, Franca, Britania e Madhe, por që në kodet të këtij misionit është një mision i cili ka derivat nga Qëllimi i Sigurisë të Kombeve të Bashkuara. Pra është një mision i cili nuk është updateu me një rezultat të re, por ta njohë realitetin faktik politik të Kosovës në arenën ndërkombëtare dhe kjo me automatizëm e godet sovranitetin dhe integritetin territorial të institucionit të Kosovës në pjesën veriore. Pra, për të thënë më shkurt dhe më qartë, KFOR ka ingerenca të plota për ta minimizuar në maksimum ndikimin e strukturave të Republikës së Kosovës në pjesën veriore. Këtë kemi parë me shtator të 2021-s, ku patëm çështjen e targave dhe gjetërnjëftime reciprocitetit që ishte krijuar nga ana e qeverisë së Republikës së Kosovës, ku patëm një blokadë mbi 14 ditë dhe KFOR-i dëhyri në pjesën veriore duke në një barazuar institucionin të Republikës së Kosovës me strukturat paralele, në ndë duke i përjashtuar nga dikimi tyre në aspekt në sigurisë dhe që siguria ishte bazën në tansi strukturave ndërkombëtare të KFOR-it. Dhe një gjithë të tjilë mund të rritë për sëritët sa herë që faktori politik ndërkombëtar e shetë të arsyshëm si siguria mund të eskalojë. Ne kemi patur një qëndrim sa përket mbylljes së postave ilegale në pjesën veriore ku vetë ambasadë amerikane doli me një statement duke e atakuar drejt për drejt qeverinë e Kosovës që këto veprime i cenojnë dhe i rrezikojnë ushtarët tanë në pjesën veriore. Pra, qartazi po do duhej të nënkuptojë që çdo veprim i njëanshëm do të pasoj fakturë që do t'i bartë të Republikës së Kosovës dhe institucionit të saj. Zoti Zhala, gjatë këtyre ditve, pra pas planeve të qeverisë Kosovës për të hapur urën e ibrit, përveç reagimeve të ndërkombëtarëve dhe reagimeve të pritshme nga ana e Beogradit, ka pasur edhe reagime nga serbët e Kosovës. Madje kanë organizuar një protestë në urën e ibrit.
si ekspert sigurie, e shikon situatën të tensionuar? Çështjet janë më komplekse dhe shumë dimensionale. Pra, ne tani më kemi një qendrim të institucionit të Kosovës për hapjet e urës, kemi një qendrim të formës së prerje të faktorit ndërkombëtar për mos hapjet të urës në mënyrë të njashme dhe kjo çështje do duhet të kalojë në dialog. Më pas sa kemi një organizim të bërë nga ana e Serbisë përmes elementeve të saj politike në Kosovë, pra që protestohet për hapjen e urës së Ibrit. Pra, çështjet janë shumë komplekse. Ndërkohë patëm një takim mes komandantit të KFOR-it dhe shefit të ushtrisë së Serbisë, Mojsilovic, në pjesën e Beogradit, por të diskutuar çështjet e sigurisë mes Kosovës dhe Serbisë, patëm një qendrim të formës së prerjer në një formë e cila de facto Vučić, si presidenti i Serbisë, i bëri apel faktorëve ndërkombëtarë që mos lejohet hapja urës në mes datës 14 dhe 15 të këtij muaji. Pra, saksisht mas 2 ditëve, mas 3 ditëve, dhe që çështet janë bukur shumë në kontekstin sigurisht, mund themi që vetëm pritet një shkendi se si do të lëvizin gjërat. Në rast se faktorët ndërkombëtar do ndaloj që hapja urës mos të ndodhë, pra, institucionet do hapin, KFOR-i do e mbyll, atë nuk do kemi asnjë protestë. Po në rastin KFOR do mbetet neutral sa i përket veprimeve të cilat i bën qeveria e Kosovës, të cilat janë legjitime dhe legale, atëre padyshim do të kemi një ballafaqim dhe një konfrontim me komitetin serb në atë pjesë dhe do të rrohet faktorin ndërkombëtar të ndërhyjë si palë e tretë po të ndarë të dyja palë dhe më pastaj mund të vijë skenari i futjes së pjesës veriore në një zonë neutrale dhe pjesës së urës së Ibrit në një zonë të interesit të kush të faktorëve ndërkombëtarë. Po, nëse flasim për serbët atje, zoti Shala, folët për shkëndi, po deri ku mund të shkojë kjo shkëndi? E keni fjalën për protesta apo edhe më shumë se sa kaq? Në rast se do të kemi skenonin më të rrët të një konfrontimit mes komunitetit serbë dhe institucionit të Kosovës, se për këtë që urës e Ibrit, pa dyshim do të kemi një bansk të dytë, një stullëm të organizuar nga ona strukturove kriminore të para ushtarëve të Serbisë që janë duke ushtruar në pjesën e territorit të Serbisë, dhe ky konfrontim pa dyshim që do të manifestohet në brenda territorit të Republikës Kosovës, dhe situata mund të eskaloj deri te krijimi i interesave të Serbisë si zonë veriore të jetë një zonë kaotike, një zonë e një konflikti të mundshëm dhe kështu faktorë ndërkombëtare në një ramë të ndërhyjë, po në rast se nuk do mund të ndërhyjë, atë do të ilegjitimohet veprimet të një ashme të cëtë në më janë të bërë të qarta mes shefet e ushtrisë së Serbisë, Mojsilovicit dhe komandonit të KFOR-it. Pra, element kriminal janë ende prezent në veriun e Kosovës, konkretisht në Mitrovicë. A e sa mund të kenë mundësim për të organizuar edhe për të bërë një sulm brënda shtetit? Ne kemi mbetit të grupeve kriminal në pjesën veriore, pa ambasisë që qytetarët serbë bashkëpunojnë me institucionet të Kosovës. Ende qëndrimi dhe ndikimi i Beogradit është jashtëzakonisht i fuqishëm sa i përket financimit të këtyre strukturave përmes mjeteve të caktuara financiare që vinë në mënyrë ilegale në territorin e Republikës Kosovës. Sepse deri para pak çastës ne kemi patur gjithë këtë mjete financiare për këtyre struktura kanë ardhur përmes postave, përmes bankave të cilat ishin ilegale në Republikën e Kosovës. Tani më mëson se këto çështje janë të mbyllura nga ana e Kosovës. Tani më veprimi mjeteve financiare po bëhet në mënyrë klandestine, por në anën tjetër Serbia që nga 20 shtatori tutje do të përdor projektin e saj për t'i subvencionuar punojësit, shërbysit civil, studentet, bujqit, penzionerët përmes formës e një projektit e tyre për të mbajtur nën kontroll përmes aspektit financiar. Pra, çështet janë shumë dimensionale në kontekstin e asaj që çka mund të pritet. Por çka mund të thuhet tani për tani është që pjesa veriore është stabile, ka potencial për prishje të sigurisë në rast se kontekstet politike nuk mund të zgjidhen një mundësi për të avancuar interesat të dyja paleve sa i përket interesave të faktorëve ndërkombëtarë për çështjet e neutralitetit dhe mos prishjes së rendit të sigurisë në atë pjesë. Po, zoti Shala, edhe një pyetje të fundit. Me mbylljen e postave serbe në veri, me planet për të hapur urën e Ibrit, serbët protestojnë e madje shprehen se janë cënuar të drejtat e tyre. E konstatoni diçka të tillë? Ditën e sotme do të ketë edhe një protestë në fakt në Bujanoc kundër diskriminimit nga shqiptarët atje. Si është ky raport?
Sa përket tani me njerëz me tjetër, pra në pjesën e Serbisë kemi pra në Kosovën lindore në përshem edhe Zhbënot, kemi një ndërhyrje flagrante të shtetit të Serbisë për mes tentatives që me çdo kusht elementi shqiptar të minimizohet në atë hapësirë territoriale dhe kështu të detyrohen që shqiptarët të lëvizin të kërkojnë azil në territorin e Republikës së Kosovës përmes pasivizimit të adresave, përmes veprimeve të njanshme, të cilat veprime janë fashiste. Por nuk janë veprime të ngjashme si institucionet e Kosovës i bën atë pjesë, sepse ne nuk i ndalojmë qytetarët që të njohin kompsinë e tyre, ne i suportojmë, i mbështesim në forma të ndryshme, madje ja mundësojmë edhe kushtet bashkohore që serbët jetojnë pas një pengesë, por që strukturat ilegale ne nuk i konsiderojmë dhe nuk mund të bashkëpunojmë, por që mund të hapen kompani të ndryshme, mund të hapen bizneset mikrofinanciare apo elemente të traktura, mund të hapen edhe degë të bankave, atëherë ne i suportojmë dhe ne i mbështesim si institucionet e Kosovës, por asëse në të cënë që bënë Serbia në pjesën e Kosovës lindore, pra është një diskrepancë mësë një dhe tjetërës. Zoti Zhalla, faleminderit shumë, të uroj ditë mbarë. Gjithatë mirë.